emër. Apo dhe të tjerë të cilët kanë qënë të zotit... Unë i përmen me... Jo, një sekundë. Po? Jo, thjesht duat të di. Keni sinjale, keni pritshmëri se do të ketë të tjera kapërcime drejt trungut partisë demokratike ka patur deri tani. Po, zotit Çolaku. Për mu po. Tani, ju përmendet zotin Bejko, unë e them në tërsi, do të ketë pa përmendur dhe emrat të tjerë. E përmend sepse Bejko në... E njof nga dhjetorin në ndëjtë, si student dhjetorin në Universitetin Gjirokastër, se unë të paktën kam treguar me vepër paktën unë, që nuk jam distancuar nga miqë dhe ata që njof për hatët politikës. Të tjere kam bërë me mu kur mjështimi ka qenë si armik, po unë e kam për vete këte punë dhe... Pra, Gjësi, do ketë afrime në trungun e Partisë Demokratike, afrime të tjera? Unë them me bindjet plot shumë do të ketë, shumë. Sidomos ata që kanë sadopak historik dhe kontribut në Partinë Demokratike kur ajo ka qenë opozit. Pra, çdo demokrat që i ka kontribuar tek PD-ja, 91, 92, 97, 2005 dhe 2013, 2024, nuk flasë për demokratë të pushtetit. Edhe këta që nuk kanë asnjë lidhje në kontribut tek PD-ja, por kanë marrë mandat deputetit, se jo ka dhënë Luli, si që ka dhënë shumë tjerë. Pra, këta që kanë këtë kontribut, unë i ftoj me shpirë, sinqerisht, ja ku e kanë modelin këtu, unë jam zinë dhe zihem prap, asma njën, fare se kush mërzitet nga qenja ime kështu si qam, por unë nuk i kam shita aksionet e mija, se më thonë më pse u ktheve, po se me i vodhën aksionet. Dhe unë ftoj me shpirë gjithësili do demokrat, që të mos lajt ja vjedhi asnjë lloj nesuna, bizbigje apo vëmje politik, aksionet, aq pak sa të kenë. 0.1%, 0.1%. Kështu që mendoni se do të ketë. Po patjetër, se kjo është shpirtërore. Kjo nuk bëhet me urdhë. Dhe të mos kenë pik problemi për të ardhë, e të thonë po. Kush në përzone? Ky s'ka që kontribut sa ne. Unë kam qenë këtu 97, 98, ku di unë, 2012, 14, 15, dvinë, morë, po t'i shesin vetë, aksionet, më kam pse kërkoj një. Kush si ka shqit aksionet e tyre dhe kush se ka shqit shpirtin tek pushteti, është opozitar me këtë qeveri, të fitë bëjmë opozitën, të rëzojmë rama nga jo. Unë e kam thënë dhe publikishmë. Edhe këtyre deputetve që bëjnë e kulis, qeqeqeq me Damjanin, qeqeqeq me Bledi Quqin, nuk është të rëndësishme fare ma ashtë, apës është me shtu më rrisin parlament. Kujtë po i bimë menja se nuk fitoj unë, o s'fiton Damjani, kjo o erdi, që s'fiton Gazi, nuk fiton Flamuri. Të fitojnë demokratët, përzojmë ramën nga pushteti, që të mos shkojnë ma, të vdesin ke onkologjiku dhe mos talët kjo ma të shkojnë që thotë u bi ekspert ujë për shumë rëvizor.